Did you ever think about your future being ruined by a choice you made in the past? Should your choice have an impact on your morality? The virginity issue in Kosovo continues to be a taboo topic, which results in bigger issues in our society. Being moral for an Albanian woman means that you have to be a virgin. And since virginity has become a symbol of a woman's morality and a huge role in her future, like marriage and family, our society has made women to misuse the hymenoplasty operation as a restoration of virginity. We've decided to ask some men if they would marry a non-virgin. Edhe pse përgjithsa është e papranueshme, por për mendimin tim është e pranueshme. Ah, përderisa jam i virgjër edhe unë s'kisha pranuar. Po normal, pasi që unë menej me kriju familje me ta. Jo, s'jet kur fare problemi nëse po marrim, nëse ka kalu për shkakun vetëm një ideal ose me dy, kish pas problem normal. Ma mërmenja që mirë nuk është, po s'ka me botas. Jo. Edhe me ardhë, mund mullë të unë ajo në me hangra fure. If you want free advice on more personal topics like virginity, which you don't feel comfortable talking about to someone, there is a site in which you can ask questions anonymously and get professional responses. I'm Vesa Prapashtica, reporting for Global Girl Media Kosovo, and we're here in front of the NGO Foundation Together Kosova, and we're about to go and ask them some questions concerning the virginity issue here in our community in Pristina. Fondacioni Together është një organizatë qeveritare që në fokus ka të rinjtë edhe shëndetin e tyre mendor. Është një vefaqe këshilluese online ku të rinjtë mund t'i paraqesin problemet që ju preokuponi i shqetësojnë ata. Numri është gjithmonë në rritje. Duhet ta theksoj që jo vetëm për virginitet, po çdo vit kemi edhe statistika që shkojnë çdo vit në rritje. Ka pyetje mjaft të shpeshta rreth mënyrës rikthimit të virgjërisë. Vlen të përmendet që në Fondacionin Together, do të thotë në Nuk Je Vet, janë mbi 40 ekspertë të cilët janë të angazhuar në mënyrë vullnetare që tu përgjigjen pyetjeve që janë. The hymenoplasty operation is never addressed publicly. Such operations are usually done in private clinics, so we decided to call a clinic and see what information we can get. E gjeta në fakt numrin online për operacione plastike, përkatësisht organet gjenitale diçka. Ja, unë jam të shqipoj. Unë e shqipoj. Që përta e numrin e doktorish, është edhe fakt me to. Unë jam të shqipoj. U bo, më nësh... Që nuk ka të kotër? Po. A mund është marit vitë dhe me më të kohë dhe me bisedu? Po, lutem, a mund është më më tregu ku e kene zyren atë qka dhe që kene? We went to talk to a psychologist about the issue of virginity and how it affects our society and mentality. And she told us how virginity has become a problem here in Pristina. Ka raste kur vajzat vinë, të shëshnume prej prindve edhe kërkojnë këshilla se si me kthy një virginitet. Çështja virgjëriste na është çështje shumë e ndërlikuar, për shkak se ka të bëjë më tepër me traditën edhe kulturën tonë. Nuk është zgjidhje ose dëshirë individuale kjo me kthy apo mos me kthy virgjërin. Unë qysh thash edhe më herët, jo pse vajzat zakonisht kërkojnë me kthy virgjërin plastike, mirë po ma tjepër është kërkes e familjes, kërkes e personave që i shtynë me e këthy një virgjëri të rajshme. What drives woman to do that sort of thing? Is it her boyfriend who doesn't want to marry her because she isn't a virgin? Or how about her family that feels embarrassed because of her? Problemin do shta qëndrën edhe të meshkujt që
nuk e kam pranuar faktin, apo shumë femra ndjehen në faj se në rast humbjes së virginitetit nuk ka dikush tjetër që i pranon. Tradita dhe kultura, ka të bëjë më tepër që i shtynë edhe familjen ndoshta për me kërku një shërbim të tillë në klinika. Për shkak se ajo vajzë nëse nifet në shoqëni që ka humbë virgjërinë, ka qenë me një X person dhe ka humbë virgjërinë, ajo do të jetë stigmatizuar dhe do të emnohet me emra të ndryshëm.